ndryshon sërisht mosha për dalje në pension. Ligje hy në fuqin nga 1 janari. Nga data 1 janar e këti viti, gratët të, të dalin në pension në moshën 61 vjeqe. Si pas ligjit të rritë të sigurimeve shëqërore, ndryshën nga viti i kaluar, këtë vit kemi një rritje me një vit të moshës së pensionit. Mirë po në intervistat e ndryshme, qytetarët e tiranës shprehen se mosha ideale për të dalë në pension është 60 vjeqë. Reforma e pensionëve që u miratua në vitin 2015, vjet, sa këto një rritje graduale të moshës së pensionit, si për burat, ashtu edhe për grat. Por për grat, shpitësia e rritjes do të jetë më e madhe, ndërsa për burat, këtë vit nuk parashikohet rritje e moshës për të përfituar pension. Kështu që ata do të përfitojnë atë në moshën 65 vjeqë, si që ishte dhe më parë.